Falë sezonit fantastik në ligën e parë kroate me lokomotivën e Zagrebit, Eros Grezda rikthehet në kombëtaren shpresa pas një viti e gjysmë më pritje. Pavarësisht gjithçka që është thënë dhe interesimit nga Maqedonia, mes fushorimet i pare sulmuese nuk kishte dyshime për të përfaqësuar ngjyrat kuqezi. Më bët shumë shefi që më në fund mora ftesën. E kam prit me padurim, them të drejtën. Edhe jam shumë i lumtur që jam pjesë e një grumbullimi me një lojtar shumë cilësor. Shpresoj të jap maksimumin. Po nuk e kam vënë dyshim në lojtar punëtor. Edhe mirë, po duhet presësh gjithmonë atë, si të themi, shpërthimin e një lojtari, cilin tani un po kaloj. Dhe besoj që besimi i trajnerit tani do të shpërblihet nga unë. Shpresoj që s'pare që të dalë mirë kombëtarja, të realizojë objektivat e tyre. Pastaj, nëse unë do të mund të participoj në këto dy ndeshje, atëherë do të ishte mirë për mua, mirë po s'pari është që të arrijen synimet dhe ëndrat e kombëtares. Me 8 gole në këtë sezon, Grezda është mes 10 golashënuesve më të mirë të kampionatit, duke u shpallur edhe në një rast lojtari më i mirë i javës në Kroaci, aty ku futbollistët shqiptar po thon fjalën e tyre. Është kënaqësi që i ndihmoj ekipit tim, sadopak me gola, me asiste dhe me pikë. Dhe po kaloj një sezon mjaft mirë, do thosha. Jam i lumtur që po kalojmë në luftë për vendin e 4-të. Jemi në një dy luftim me ekipin e Rahmanit për një vend që dërgon në Europë. Shpresoj që të arrijmë ne atë cil dhe besoj që jemi në rrugë të mirë. Shqiptarët në Kroaci kanë treguar mjaft lojra të mira dhe kemi treguar që dimë të luajmë futboll, kemi cilësi. Paraqitjet e mira të 20 vjeçarit nuk kanë kaluar pa u vënë re dhe ofertat nuk kanë munguar, edhe pse djaloshi i lindur në Gjakov mbetet i përqendruar në mbylljen me sukses të edicionit. Po, pas ndeshjeve të mira, ka oferta, kanë ardhur edhe nga Kroacia, edhe nga Portugalia, nga Turqia. Dhe mirë po, tani puna ime është e rëndësishme që të vazhdohet në skuadër. Dhe kanë mbetur edhe 8 ndeshje deri në fund kampionatit, pastaj do të kemi kohë për çdo gjë. Mirë po, e thash, tani është e rëndësishme që vetëm të vazhdoj të luaj sa më mirë, paraqitje të mira, të ndihmoj skuadrën sinë.